Pra të dashur dëgjuesi, jemi rikthyer pas këtyre këngëve të bukura patriotike. Unë edhe njëherë ju kërkoj falje se me të vërtet pota emocione dhe asë dëgjuesit nuk mujta të marrë në telefon, ju kërkoj falje telefonuesve. Respekt pa fund, por ndodhin nga njëherë njerëzim edhe kojna edhe kishëm edhe kështu që shpresoj të më mirë kuptoni. E kam tashmë edhe telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mi mrama mirë se na erdhe i zërë. Përshëndetje edhe për ju e zonja Lule, ju përshëndetjuve, stone, gjithë ata që i keni rrëdhët me telefonin totalmente dëgjime. Faleminderit shumë i zërë ki ndërpremje në telefonat, nuk e di arsyen. E pak se provojnë edhe mon me dollë pe i vajlesi krejt. Tani jem ma mirë diçka. Tash është shumë bukur, faleminderit shumë faleminderit. Faleminderit e juve. I zërë si kaluve sot? Po mirë kalum, si ditë punë sot, por me këto lojme, me këto muzika, me këto shqyqyqena, këto në Austrisë me bo me konë dikon në atë kufine, diçka kështu po nomin, shumë bo në ilu, për këto i në qëllu ofer, e gjygymat me qaj, konë rëzik me bo në farë konflikte diçka. Ju both mirë qaj, aja me rëndësi, shqyqyqena larga. Që jemi largë se na shqiptarët jemi gjak në zetë, po dua ta falenderoj organizatën e veteranëve të QK-s, e falenderoj shtetin shqiptar, Shqipërinë mëm që kemi marrë Shqipëria non, e me të vërtet non e kemi Shqipërinë, për organizimin që bebojnë nesër, që i hapi zemrën, i hapi dyert, ku shaj falenderimi dhe kryeministit Shqipërisë për 24 orë e largoj edhe dhe mon pagesën në rrugën e kombit, dhe mon shaj respekti e këto, dhe mon atu ku i ka marrë zanafila atu që këja, dhe prap atu po kthejnë foljen e vetë. Me të vërtet një vendim shumë i mirë edhe për protestën, por edhe të hiqen kostet e rrugës, me të vërtet një vendim shumë i mirë. Respekt për qeverinë në Shqipëri. Po çdo herë në Shqipëria kur ka qenë pyetje Kosova u kon me të vërtet krahë idealti juni. Pa ta ndoshta edhe nuk do të kishëm ekzistuar sot hiç. Po edhe kemi drejt që i them në Shqipëria. Se s'ki kërkon ma tafër. Dhe mon, qëre, nona ti falë të gjitha mëkatet, çka të bëjsh halitit, probleme këtu, prap nona ta falë. Dhe mon edhe këtu, në Shqipëri prap e mirë e keqe. A ka mujt me konë ma mirë, ka mujt me konë. Por prap, kur ti në fund pështetesh në Shqipëri. Atëhere, moj me thonë njërë simbolike, nesra po bëhet bashkimi kombëtar. Le të bëhet 2 orë, 1 orë, po bashkim kombëtar. Se më bashkuhet gjithë me një kauz, liri për shtlirimtarët. Kje ka do me thonin. Shpresojmë të kaloj sa ma mirë, sa ma qetë dhe të shkon gjithçka në rregull. Aja është e vërtet, inshallah nuk përsëritet, që shu përsërit këtu në Hage, jam e hije ka ato rrethuet e këtu, ato s'kan, po ato duhet dhe manë Shqipëria që nga ka mirëprit, e ka organizue, jem bo ato të gjitha, ti dhomë edhe një farë jeshiet, dhe mund të nga merë lakmit gjithë kush për organizim për gjithë shka. E dvorë zotin, e dvorët e mirë, bile ledzoha që të një koment këtina gazetarët Valon Sylla, dhe ja ka një zemra që po këthejnë shtrimtarët, këtë për i përkrojnë që tash. Dhe edhe presidentja e përkrojnë protestën e për këtu, dhe mund orë diçka e paska një herën largë. Ata mërmenja që kësaj here, seriozisht dhe ta përkrohe edhe qeveria Kosovës? Apo, ja. Jo, nuk mune se këta e kanë matë madhin notin se krejt trupin. Po thua. Ato dhe me sot e kemi po. Zonja Lule qëre, unë e kuptoj, hashimit ja ka një noti. Kadris po, Jakupit po. Por e Gjep Selimin,
Ta që e ke një fjallë populluar që thënë për një plesh të kolli argonin. Ta nuk e kanë gojle që edhe Recep Çelimi nuk di, veç le di këtë hashime këta. E kjo është kjo për keqordi. Po këta janë pak ma shumë, a keni që thëjnë për një s'ka gojle kur kollën tjertë. E bojnë ka boll ta edhe një më kollë veç mus mulshuat atjertë. E për që thashun e pra, për një plesh të kolli argonin, këtu të na, kjo është e keqja. Unë e kom thonë i shollat të gjithë liruan, po buni 24 orë. Por, na përshuam dhe mund shteti jonë nuk pe përkra. Nuk pe përkra. Gotovinën e ka përkra, shteti se në qofë se më konë dënue ante Gotovina dhe mon kër e ka liru dhe mon paneli 2 të këto, unë dërtu shteti. Edhe na këto, qëre, jo Serbia, dini mirë, Serbia Miloševićin, tash flitet që ka bo vedrasja u dek, nuk e kemi po, nuk di me a gjalla u dek, që më pëta. Aja si pëzuhet e kërkur se din, veç ata që jënë ka ato. Po, do me thonë, ka bo masakra shamull kur thuhet Slovenije, Kroacije, Bosnje, Kosovë, as një Serb nuk e quhen sot kasap, a nuk e quhen masakrues, a nuk e quhen asgjë, Miloševićin e mbrojnë populli vetë. E na s'lerim tort i shojmë e fyemi. O pasha besën qëre, më zdorë ke fjallë për i gurës të jame, zërë gjaku që aty në fmive, që aty nëna, që aty motrave, i me orde që të se, po më doke dikur se ka meritu lirin. Se ju ka prish pazari. Po, e vërtet. Po ndoshta kanë edhe vetëm nga xhelozia, kështu që edhe të rrinë po shtet, nuk e dihet, nuk e din arsin kërkosh. Po me të vërtet është për keqardhje, të paktën, si ka thonaj, me lagojnë edhe mos ta dosh zemra kur është puna të bashkohen, të bëhen bashkë gjithë. Qëre ju e dini një ushtari u që kësë i Shqipërisë, shtetas shqiptare. Dhe më honë, ato kënë se ju ka kërsnu disa dëshmitarve, diçka, e ka ftu dhe më honë gjukata hagës, ka që thirë për me shku në hagë. Dhe më honë, nuk e ka leju e shteti shqiptarë, nuk e ka lëshu me shkua. Ka honë, qa keni diçka dyshime, eja, këtu në zyre të unë a mërë në pytje. Nuk e ka leju, nuk e ka lëshu atje. Dërsa të na, mërë që gjysën e Kosovës nuk e kogale, vës me ne këta pushtet, nësë mja u prish pushtetin. Po maj madha shteti, se pushteti. Se që se s'ki shtet, s'ki as pushtet. Ne a kemi përvu vitet, 98-99, a kemi bëjmë pas shtet, a kemi pas pushtet. Ta ndërtojmë shtetin me misë, me alat. Shkojmë për para, më s'kthejemi mrapa. Se për fatë kesh na për momentin, jem të shku një para të mrapa. Dhe mon, izolime, sankcione, s'ka zhvillim, s'ka përparim, çka mi thonë. Të paktën zerë kër është në pytje shteti për krah anë mikut, dohet të jenë të bashkur edhe mos të jemë kundërshtar të njëri tjetrit edhe të bëhom si vëllezër dhe motra anë miq e të përkrahom për shembull të keqen që na ka bërë pikërisht na i na kanë viktim, nuk i na kanë agresor, por kjo është përkeqardhje. E tham edhe një herë se kur kanë qenë tjertë në pushtet, çdo herë jënë bashku, sidomos kur u kanë pyetje një gjë e madhe edhe rëndësishme që shetin edhe të pejt 98-s kur jënë mojtë bisedimet e para. Në vijin të Austrisë edhe gjithkon, po si do që tjetë nuk kam koment për këta, se me të vërtet nështë edhe nuk merrna me politike dhe nuk e di, po pesha përkeqardhje që janë vetëm për interesat veta personale. Më bashkë posh një emision që i shkon një shlirimtar që ka ndërtu urën e Mitrovicës edhe postua tek Radio Zarit Lirë. Me të vërtetë u merr befasi, u befasova kur fuli që me të vërtetë vetëm për me shku, për me bë marketing atë për fushat, i kanë thonë edhe nale, mos punoni derisa të bojna videon këto.
çka do me thonë aja? Nuk i ka thonë asa jeni lodh, as çaj keni punë, apo keni probleme, apo mundi me ja dal, a diçka, por vetëm për interesa të veta personale. E pikërisht këto me të vërtet njerit që ka shpirt edhe gjak shqiptari, është një dhimbje e madhe kur nuk përkrahen pa më parasysh gabime kemi tanë, jemi njerëz edhe muj me gabu. Nuk po thamë që nështë asa ta nuk kam bënë do një gabim gjatë udhëheqjes tyre politike, por sidomos për vlerat e luftës edhe sakrificën që kam bë, asnjëherë nuk duhet harruhen ato. Zonja Lule, mirë the ti mu bashkue. Ju e dini mirë, në Rambojen vjeni mu bashkue. Po me 17 shkurt, jënë bashkue të gjithë. Vetëm një, kur thoi një fjallë popullore, a ka njeri që nuk u gëzu për atë fest. Për fat ke s'ka. Sa që jenë pushtet sot. Me 17 shkollë shkurt u shpallë pavarësia 2008, kanë festuar qytetarë me 18 kanë protestuar. Kundër i qisoj pavarësia, e kanë qujë flamurin lara të ekipit të futbollit. S'do të ketë ushtri, s'do të ketë shtet, s'do të ketë pavarësi. Sot i gëzojnë gjitha këto, me keqardhje. Ku dhe mon 17 shkurti kur si ka bashkue. Qka e bashko këta? Këtu është aja, se mirë thek, çdo qeveri gabon, mundet me bo ma shumë. Gabon, se qëre na jemi në tranzicion, shteti i ri, nuk kemi pas në institucione, jemi konë të okupum, jemi konë të largum, nuk kemi dit. Na të mësua këtu, por qëre njeri që nuk den. Nuk do të mja poma për të modhe, po në njeri që nuk den edhe nuk më dëgjan, që ati na thuj. Se për shamë neve, kër nga kënë orë alat, nga ka unë do të me bo qëto, do të më shtyt qike, do të më bo qike, me koordinim me alat, jemi orë dete 17 shkurti, jemi orë dete 24 morsi, 99-ës, bombardimet, 17 shkurti 2008-ës, jemi orë të pavarësia. Gjykata ndërkombëtare, kur na kam brojt, e kemi fjetuar që kemi pas drejt, se me konë shtypu me dhunum. E të mund, që ka me thonë sot? Por, edhe kësoj radhe po, tentoj drenicën me ndo këtë qeveri, nuk mujti Skenderaj, diçka nuk e dhezi, heq atje, këtu në drenas, i uroj fitur në mes ladruat, që të veç, nuk po më do këtë kejtë kërë e pastër diçka. Sikur Skenderaj që, dhe mon, këtë kur që zë, këtu, edhe këtu kur që zë, po zbe pak po më do këtë. Dadarozi ka pos pojet. Me siguri. O, zërë, ma mirë së fulli e që kuku për më. Ja, mos bani se. Po di, qëre, për thujnë nuk ka nevoj aja shifet. Por, kjo është. E zërë, të falenderoj shumë për telefonatën, nëse s'ki me shtu t'i qka për fond. Në notë mirë, kaloni mirë, kalle sonte, kalle me muzikë. Falenderit shumë, respekt, ishte knaci, natën e mirë gjithë mirë. E atyne Kosovarve, gjithë qytetarëve të Kosovës, i urojmë e të bëjmë madhështor, dinitoz, ta kalojnë mirë, mos kjerën e këcese, e kalofshin mirë, unë dëgjoh shumë për mira. Falenderit shumë, zërë, natën e mirë gjithë mirë, atë respekt në to. Natën e mirë. Pra, e kishëm edhe Izerin nga Austria, ku e falenderaj, ma qiti gazet, të loj, do të rozë, bëllë zuja, shko, qa do të në rozë, hajë që s'pë fullit. Edhe njëherë ju përshëndes gjithve, shpresoj se po kaloni mirë, unë du përpiqem të marrë edhe telefonosa tjera. Oha, po. E kam tashmo edhe telefonata në radhës. Alo, përshëndetje, mirë mbroma, mirë se na erdhe vendas. O, përshëndetje, mirë mbroma dhe mirë se e gjeta. Po si e vendas? Mirë, faleminderit, jo si jeni dhe të kaluar. Mirë, për zotën, mirë jemi, mirë kemi kalu që shto që të mirë me të në radhës. Më i luke që e shkon të radhës. Mirë është puna, mirë është. A është mirë? Mirë. Sa të fitojnë
njerëz që duajnë shtetin e vet mirë, nuk ka lidhje në cilën qysh në cilën kohë e shkon as ka bën. Unë e di se Ramizi e dë shtetin e vet, e dë vendin e vet, e dë komunën e vet, e dë korrikën e mirë. Por edhe kiet edhe kjerën e kive ka gjashë me dan. A i pinzok edhe lefrin me kjertive. E respekte e respekt për Ramizën se me të vërtet u kalzu i zoti, por me një fjallë më ka pëlqy shumë që ka thonë as një votë të partisë në pushtet nuk e du, dhe jam prap aj që jam me partinë që kam qenë çdo herë. Kjo është. A? Lujta! Lujta, fu, valla kërë ka thirë. Pe studio aj, s'ka pos vaj. A dhe me të regu drejt. Orda. Për zotën që unë nuk jam kundër Renasit. Veç mu ka bo qefi që ka fitu. Pasha zotën edhe unë jam gëzogu që ka fitu Ramizës. A dhe me të regu drejt, se është shumë i sinqert. është shumë i sinqert, është punëtor. Ja, për din që për thët gazment Bajrami. Oj, Lule Shaboni, ku është qajturja mi honës në pat kallë Ramizi. Valloj, gazment për në Skënderaj, ja di restoranat, ja di këko, e për ndërnas në ashtë apedini din, nuk e di vesh. Kë gjo problemi shkon. E di ku e ka pos në kokon qajtore, por do kon në restorant. E ka pos në Drenas, por nuk e ka mu në Drenas, e ka në Skënderaj, e ka në qender. Atlantikun. Atlantikun edhe ka poshtë ku ka përpara te komuna këto fillën qësh ato ka edhe ato ka një restorantash. E ka marrë edhe ato. Përpara nuk e di që shqyqyt. Te aj në qender jam kon, e di fort mirë, edhe që besa po të kalzaj drejt është këgja mirë me hime, kum hongër ato shqemvish. Unë jam konë soldas, më konë musafervish për zotën. Nuk më i milon vrejtje, po të heke me shkute me unë, ja. A vedin, mos më ko mirë, boba. Boba, ja ti jara unë nuk i shku me hongër. Boba i Ramizit. Kesh pas pëlqy shumë bukat. Po, mirë kam përgradit, valla, nuk o kon keq. Edhe ka pos regull mos arra. Po normal. Po thet gazmendi, o lujta bre. Veç edhe një, po të regaj drejt. A ma mirë o kom më shfridzu halo që e vend për restorant, asaj dite që o met vetë murët e thota. Nuk e di që ka me thënë, po me të vërtejt është përkeqar dhe nëse ekziston lokali dhe është i boshatisur, ma mira çdo herë me funksionu, pse ja. Por unë po ta lexoj një koment që ta ka bën një pyetje pikërisht Vilsuni, ku përshëndes edhe një herë Vilsunin. Ka thonë Lule Shabani, kush më shefet me qit emrin me hanë pyta Abedinin se kam idenë. Ja, nuk më shefet kërkosh është personi gjallë. Edhe shumë e nderume që ka restorane më sa dion edhe në për Prishtinë, edhe është që shme tha femra e parë në Kosovë që ka pas restorane të veta çdo herë. Edhe është shumë e zoja. Shumë e zoja. Që beta shumë do burra i ka hak. I ka hak, po i shkon për me. Vedin. Ja u kalën burra po me nana, apo? Që ju më...
E zëti jo kënaqur. A Bedin, çka do të na thuash për protestën pikërisht nesër që do të mohet për shërbëtarët tanë në kryeqytetin e Shqipërisë, në Tiranë pra. Thamë drejtën, automohet një protest në kryeqytetin e Shqiptarisë. Po, për këtë nuk di që me thonë këtë organizim më të mirë që e ka bëhet dhe Ramos di ku ma, se kryeministri tënë as që për i shkën menja me bëhet diçka, as që ka shku ndonjëherë. Edhe plus mu që më ka orë mas keqe se kesh kritikuar dhe Ramën që e ka organizohë këtë protest. Veç për një permisim se ti the s'ka bëhet dhe Rama, po do me thonë Sali Berisha, sipas mendimit tim. Jo, këtë organizim kush e ka bu? Qeveria me sa. Kryeministri i Shqipërisë i ka bu. Po, E di Rama. po. Unë e thash për qeveria ju nuk ka bu kur gjo për A shqiptarët. qeveria jonë, të lumt, o të kërkaj falja kështë thë qeveria të lumt. Kryeministri ju në tash, Po, që anë detyrë, se nuk është kryeministër ala, ja. se na nuk kem ku më bu kryeministra e mos zgjedh qeveria, as nuk kem ku më morë ministrintar, të unë që mohën pa drejtësisht në për burgje. Në shumë vena, mohën këta që janë Hagë, më ka njerë që mohën në burgjë Serbise, ka të Macedonise, ka në gjitha venat ku janë kundra shqiptarve, ka shqiptar dhe shqirimtar të unë që mohën vlazën të unë që mohën në mbyllën. Unë kam një respekt dhe kom posë gjithmonë për Edi Ramën, se gjithmonë e ka vlerësu dhe e ka respektu shqirimtar të unë. E kryeministri ju në kesh qu fjallë dhe me kësi kondra tina që e ka organizu protestën. Pa Bedin, au qaj kryeministri jonë, apo atëherë edhe kur o kanë, nuk e di atë, se sa, nuk më kujtohet për zotën, ashta jam gabim një kërkaj folje, po që u shku edhe ka organizu zgjedhja atje, atë që ka të me thonë, me hi një shtatitër, me shku me organizu zgjedhje, e lede mo kë... O munu, e vërtejt. A, dhe që këtëj? Se ka ta si theshme me bishtin e me të kombe. Unë, Edi Rama e kështu një përgjigje kështë thonë nuk jam sikur ti, se dej para pak vite se ke njohur pavarësinë e Kosovës. Venit tanë. Dërsa unë kam respekt për vllazët shqiptar që morën padrejtisht në përburgje. Besa ja ka ngritë zonën çdo herë, ku kanë ndodhur në çdo konferencë që majtë, çdo të bim që majtë, po mendoj jashtë Shqipërisë, në për Evropë, ku ka qenë pa marrë parasysh, Edi Rama çdo herë ka ngritë zonën kundër padrejtësive që po ju bëhen shqiptarëve tanë, edhe për shtetin e Kosovës. Po të regoj drejt me mendje dhe me zemër dhe me dëshirë më të madhe në mesin e tyre protestuesve nesër në Tiranë. Por unë i falenderoj të gjithë ata që morrin pjesë, ja vlen me morë pjesë dhe duhet patjetër ai që e ka mundësinë me shku me morë pjesë dhe një respekt madh e kam për Isak Kastratin, besa dyqysh zemra mal më bon kur tha e kom përgatit uniformën për nesër me vesh dhe me shku me uniformë. Ku ka ma mirë si me shku me uniformë dhe me emblim të shtrisë shqiptare të Kosovës? Ku ka nder dhe respekt më të madh për atë njeri? I lumt, me të vërtet, Isaku e ka të regu gjitha her veten, që është shkërimtar me të vërtet, edhe bravo i ku, se inshallah veç Zoti ja jep shneten, edhe kalojnë mirë në Istra, e sa ma mirë. E kemi në panel Abedin edhe Cen Laushen me qenë se kërkaj tjetë në panel me ty. Përshëndetje Cen, mirë se na irdhe. Përshëndetje Rama Lule për ty, për vendosjen e Abedinin. Ju uroj një mbrëmje të mirë.
Faleminderit. Përshëndetje vendas, për mirë se erdhe në mesin tonë. Përshëndetje, i përshëndesë gjithë dëgjuesit. Vazhdo Abedin. Jo, po ta lajm radhën ty. Ja, vetëm vazhdo, me knasi të dëgjoj. Atëherë qata mërmenja deklarimi Abedini i presidentes Vjosa Osmanit, që tha përkrahëm këtë protest. A është kjo vetëm sa për syje faqe, kur derisa asnjëherë në asnjë protest nuk ka pas ndonjë reagim as nga presidenca, as nga qeveria në largim tash, detyrë, ç'a më thon. Qa ditë që e bojnë një përkraje me zemrë, Albin Kurti dhe Vjosa Osmani dhe vetë vendosja, për cilin torturën ja kam bësh jetën juve. Kur një ta njerëz nuk morën vendim me zemrë dhe me shpirt dhe me një mendje të pastër për mi mbrojtë qenim torturën. Ta janë kundër qenimtarëve. Se më paskon me qenimtarët, ka herë këshin bon këto organizime. Dhe asnjë herë, asnjë fjalim se kanë mojt për ta. Dhe letret sa dhe në përkrojmë, së ka i vetë kërkosha përkra se përkra. Aja organizu, njerës kanë e morë pjesë. As nuk shkojnë më shumë, as më pas, si ka thonë përkra hëmna. A do të ishte e legjikshme, apo do të ishte që me të vërtetë të azbarte ftyrën edhe presidencës, po të ishte edhe pikërisht edhe zonja presidente nesër në këtë të bim apo në këtë protest atje në qytetin e Shqipërisë? Sikur të ishte marrë e mirë, si theshëm për pola plestun kanë thonë, edhe presidenti edhe kryeministri nuk ishë në shku as me gjypat zi që thejke aji, as me kjerë luksuze, por i këshim pas shkanë gjitë protestuzve në mënyrë qytetare dhe ishin bashku me autobus me ta, edhe ishin shku së bashku këshin protestu dhe në Tiranë. Këtu i kësha thonë halalje këtë. A ndodhë kje nëjherë? Nuk besaj, as njëherë. E kja është. Si pas mendimit tim personal, derisa e shoh që 5 vite që nuk e kam pas as edhe ma të voglen reagim apo përkrahje që ja kanë dhënë aty në njerëzve që me të vërtet kanë dhënë gjithçka për këtë liri që sot e gëzojmë, edhe kur asnjëherë nuk u përmend emri i tyre nga këta persona, nuk besoj që do të mund të ndodhë ndonjëherë. Pikërisht nga Vjosa Osmani dhe ish kryeministri tash kryeministrin detyra, ç'a më thon. Unë diçka më shumë nuk kisha forë se nështë ta veç të projeksha në robën edhe vendasit të nëse